Bani a kështu, ej, që shtu bani a hejt? Që bën kome, që bën kome, levezi bën? Dere këtu ajde, dere këtu të e Maria. A, shtu heca shoko. Ha, sa bugër rotullovesh. Se fmi. Në le. Mi jem një letrat? Imi letrat. Po që të hec me kon me mbo, me jeme. Shë me bo. E bo veç. Atë që si me një videote duke rotullote. Me atë kongo, rotullohu, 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 rotullohu. Po të danim shumë, po të danim shumë, po të danim. Që në mendonë se jela që bardi po bonë me hile. Bardi nuk bonë me hile, bardi. Hajde, jep. Kaj po i mbjede dhe si të mërë, që atë të nërë. Hajde, shumë, dënim. Hajde, zërë të bjën ty. Zgjede, Maria, hajde, mërë. Hajde, shumë, bjën ty, dënim, Mari. Hajde, shumë. Ho, Mari. Se hape heqë. Ty, vala. Mramu. Valentino. Valentina. Që kime ne gjysore me në kam këne? Jo, pa. Gjysore. Gjysore. Po, gjysore. A ne e to në 30 copo? Na, na 30 copo. Ha, 30, 30, miko. Jo. 30, për që thot bardi. Se këti dhe një të kajnë? Në një got. A të thashtë? Një got. Rëtullo, pe që të ujtë pita ka me. Që të fjellë? Ja, pa, ja, pa. Shpon, dhe të kam mes. Vesh që gotë në shpras. A pëllon? Jo, bosh. Jo, forte. Do të nimë si mojnë ova. Po, drogo pa ma interesa. Jo, unë se më galur, jo është luni. Që shkrun të hormoni jem? Ate? Që shkrun? Aso është. Ha. Që shkrun ati? Qa? Të hormoni. Në të solo. The King. A, The King. The King o ty. Di, tri, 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 Kushe ka letrën tjetër? Kushe ka letrën tjetër? Dhe për më duhet. Kushe ka letrën tjetër? Unë nuk imbali. 3, 6, 6, 7. Pshë në kojnë, arë nësë dëshë. Bilegaj. Kujde sa ty një do. Bilegaj, shuj. Si po të shofë ti. Mërsh bërë të shumë. Mërsh. Shumë i djatë tje. Mërsh. Shumë i djatë tje. Ma lësë të sko kur grunë. Merni, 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 hajte, merni, merni. Hajte, merni mëre. Unë shë duhet, jo. Se mëre? Ha, merë, merë. Dhe rinës. Dhe një merë këto sene? Merë, një merë, një. Dupe, bro? Jo, vëllo, unë i pjatë dënimin për do t'jo një gotë. Po, anë se s'ma pranë në gjithë veçti. Po, s'te pranë, po e si s'po dëlluj, që e... Se te që s'ma pranë në gotë. Shuj, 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 shuj. Mere, shuj. Mosë nga s'ma. O zesh mëse me se s'duin. Hajt. Unë e kam. Hajde, dënim. A, se të marri këte bidoni me goj? Unë e ahte. Bidonin? Bje këtu, Andrea, këtu këtu në tokë! Ta bëjnë tokë, petë. Ja, po unë e deshë në pipi. A ka më si t'i ndroj... Ore, nuk ka më shumë! Juri, a ka më si t'i ndroj dënimin? O, Andrea! Nalu, nalu se... O, Andrea, nuk ishte këtë dënimi. Hajde këtu, hajde. Pije sa dush, nuk është këtë dënimi. O, o, sa le, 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 le... O, Andrea, nuk ishte këtë dënimi. Check, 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 check.